Profesori amerikan Charles Kupchan ka thënë se serbët në Kosovë duhet të kenë një lloj autonomie që nuk cënon shtetësinë e Kosovës. Për këtë ai tha se Kosova por edhe çdo vend tjetër nuk mund të tolerojë një shtet brenda shtetit. Kjo është arsyeja pse djalli është në detaje dhe palët duhet të marrin pjesë në dialog dhe të krijojnë një plan, një model të veçqeverisjes për pakicën serbe në Kosovë që plotson dëshirën për veçqeverisje, një formë të autonomisë pa kërcënuar integritetin dhe suverenitetin e institucioneve shtetërore të Kosovës. Sa i për media në Prishtinë. A i tha se Republika Serbska në Bosnjë-Hercegovinë është një model ku fuqia e Republikës Serbska është bërë shumë e madhe dhe vërtet kërcënon integritetin e shtetit. Kupchan ka përmendur edhe disa modele të tjera nëpër botë, të cilët aplikohen pa cënuar funksionimin e ndonjë shteti. A i tha se për këtë duhet të pajtohet edhe Kosova edhe Serbia. Mjafton të shohim raste si Quebecu në Kanada, Baskia, Krahina Autonome në Spanjë dhe Katalonia, apo komunitete të ndryshme në Belgjikë. Por gjithashtu ka shumë shembuj që kanë veçqeverisje që lejon shtetin të funksionojë me sukses, si multietnik, dhe ky duhet të jetë një qëllim për Serbinë dhe Kosovën, deklaroi Kupchan.